Bashkimi Demokratik për Integrim të rriqet nga 6 komuna. Vendimi ka ardhur pas incidenteve gjatë procesit zgjedhor, të cilat janë shoqëruar me një viktim dhe disa të plagosur. Pas mbylljes së votimit, BDI ka kërkuar ripërsëritje të zgjedhjeve në Tetov, Bogovin, Zhelin, Bërvenic, Jegunovc, Tearc dhe Saraj, duke deklaruar mosnjohje të rezultatit. Lidhur me incidentet, BDI akuzoi rivalen e saj në politik Partinë Demokratike Shqiptare. Sipas shefit të shtabit zgjedhor të BDI-s Izet Mexhiti, bandat e PDSH-s dhe struktura paralele policore ushtruan terror duke shkelur procesin zgjedhor dhe duke kërcënuar komisionerët. Ai u shpresoi në incidentet ku humbi jetën aktivisti BDI-s Nasser Ayazi dhe u plagos kreu i degës së kësaj partie në Çair Beqir Hasani, janë përfshirë dhe pjesë nga njësia policore, Alfa dhe grupe kriminale.